tjetër fitues të çmimeve Kul 2005, piktorin nga Zment Leka. Kam kënaqësinë të shpall çmimin Kul 2006 për filmin animuar Artur Dauti. Artur Dauti fituen si filmi të animuar fituen si çmimin Kul 2006. Gjithë, sigurisht më vjen mirë që sonte edhe filmi animuar vlerësohet me një çmim, pasi është një gjini e cila është pak e njohur dhe është pak e vlerësuar në për fat keq Shqipëri, ndërkohë që në botë ky film e ka marrë pasaportën e go. Më vjen mirë për në anën tjetër që filmi animuar se thua është de jure pjesë e lidhjes së artit shqiptar, pasi de facto e ka qenë sepse ka rreth 30 vjet që ai që prodhohet, shikohet dhe konsumohet. Faleminderit edhe një herë gjithë. Faleminderit. Urime, ju falem.